që të kujtim ma kalon, që të kujtim djali. Edhe jemi nis na me shku për Shqipnin, kur jemi shku të rruga Kromovik thiret, ura Kromovikit atje, na kanë nëll, na kanë tha, u qëkeja na kanë tha, nuk bën me shku për Shqipnin, se është ju bo masakra në Gjakub, edhe ju ju bojnë masakr, po shpërndonë në përkatune. Jemi shpërndonë, na jemi nis të jemi shku që të fshatin të stësel. Me 28 mars, ako në edit që jena nis na me shku. Pse shku që atje? Qka ju tërheqi me shku? Qka ju... Na unisëm për Shqipni që shna thanë me shku. Po, tani ardhë të të... Tani henë më shkepën krejt popullata na për shatra që shtë. Disa shku në për Kalan, disa shku në... Na shku më si na... Ka të në atje kësë kurë si më konë. Po lufta na qëjë. Po, edhe shku më atje... Kemi ne atje me 28-in shkum, na të i kojt, na më dy mutrat, me të më qatë vloj kem pos, që na murë, na dishëm që e kanë marë shkit, të i kojt sa të i mujt, edhe shkum djali, o zëtë hypin në traktërt një këjshie, na hypëm edhe shkum a ne, u bo djali me neve, ishë bo mutranu që e ka po dojnë e vetë, kur ja kanë marë. Shkum tani, ne i të më aty në ra, dy netë, me 31-in tani, me 31-in, në ora 10, në qatë shpi ku e në konë, në kanë këthy me në gjesë në atë shpi, edhe jemi dollë. Ja nesen me gjujtë në ora 10, nesen me rëthekuat të fshatë krejtë. Edhe të shata qytetarë të atyshit, të ishin skim ka me shku, jemi dërzu një herë, në ofenzivën ma përpora, edhe apet dojmë u dërzu që aty në të shkulla një orë. Aty ka pas me minja njerës, grath, mi, bura, plët. Edhe s'kishëm nga ka me shku, mosë nga rëtheku në plët, shkit me tinka, të i gjujt. Njëherë gjujtën krejt e kalën atë fshatë, krejt. Shpijat i gjushin edhe u kalëshin. Na ullë në qatë farare, a e tem që ashtu vike, mi neve, na rrëthe kunta, një neve krejt, popullatën, rrëthe, rrëthe, me shkije, u mush. Edhe than, krejt shkaj një bura, mu qu mu do një pjesë tjetër, mu do pi grave. Jënë qu, burri jeme, krejt burrat, burri mutres, jënë qu edhe jënë do, jënë dullin anej. Po, henën ta një krejt nga për grahë, thmi, nga që ka metëm ullë, së këtë gjeshëm me livrit, ullë, henën me këqyrë më sa metë edhe nga i burë. Djalin unë e qështu, nga të unë e mlesha me një qibe qështu, dhe e fresha, dhe isha më së të ma morin, i ri 16 vjecë. Nuk ma morin aty, nga shojshin, që në tashti ju, krejt grahë e thmi, Më njësë për Shqipni se s'kini venë këtë. Burat metën ullë në tjetërën pjesë. Djali në në përkrahi. Edhe unesëm, kërë unesëm ata në dulen, krejt kështu reshtë për para shkitë. Edhe me dalë na, kanja me kalu kështu në për ta. Me këqyra Amet, Amet në i burë. Unë djali në përkrahi. Kër jemi afru aty me dalë të ta, një djallë pak ma i ri se kë djallë një ma ka edhe kë, ta dyjnë ka matrit. Ata e muren edhe e rehen, u bënë në akëllë, i mshejke njani e gjujket e tjetrit e ullën në gjakë. Djallë i shejke, unë e përkraj veç u dredhke. Ja kom dha një pikuj, ja kom qumë një farë. Kom të majke djallë i motrës për në vjeqë. E majke ndurë, ja kom kopë, ja kom quqë është të guja, nuk i shkojnë guj, për ju derdhujtë. U dredhke. Në atë moment, e ka hikë djali që të kulitë sapat në zirë letër njëftimin. E kujtë e ma po nga djali? Kujtë e. E ke marë, e ke pru, e ke s'jelë në studio? Po. A di të shumë? E pat në zirë letër njëftimin, që atëherë edhe që shtu, me kulitë e ka hikë për gjepit vetë, edhe ma ka shti vetë me duhet vetë që shtë në gjimë. Tha nonë, tha rujma, tha që të kuletë. Mi thonë, unë e kuletën për të rujë, po ty s'po mëjë më të rujë.
më kalon qështu, edhe kemi kalu në për ta qështu, vis një hape kem qitë pi shkive kështu, edhe ma kanë kap djalin. Edhe ma kanë shty, i kanë tha, shpet me shku atje të burrat. Djali, vis o nisë, ma kanë shumë krahin mu, edhe o nisë i ka qitë dy durë qështu. U tëtë kësi pe gjujnë për mas shpine. Po. Edhe o nisë me shku atje të burrat më ullë, kom pas qikën, qika 22 vjetë që shtu i ka pas, su se dhe ajo ka njep, kem sim që aty në Gremnik, në atë ku, ka pisko qika, o vlovi njemi, ka thonë këthe krytë edhe një heret shë. A i ditur që shtu vish pak e ka këthe krytë, edhe qika mo, të shutranë unë qika aty piskot, e kom kap qikën e kështu kap, e kom kap edhe e kom këthypi veti, s'mu isha me zaput, unë u fërcova, nuk di që shu fërcova se po qikën si kret, mo, dhe shu të ranu. Qka i fe qikës që ta? Qikës ta shë e qika jeme, qka të bëhat me tonë që ta njerës edhe me këta, edhe nuk kanë me vra, dhe isha, nuk kanë me vra. Ka nga qika masti, ka nga shka, bëhuj, si sëtë më duke të automatin kërë ka ngëri, mi ratë qikës. Unë e ka pa qikën edhe heca, djali më shkoj. Hecë më një në shashin, shkoj një për Shqipëni, me të më vizë gra dhe thmi. Mm-hmm. E unë nesë më shku një katon tjetër, shku më atje ratë këfës, ashtaj vend tani ma pushtina, edhe për Shqipëni më shku. Edhe atje kem nej tani në ra me nej, së së në leshin më dalë për Shqipëni. Në rëthekun edhe ane i me tinka, s'na leshin. Këta i kanë vra, s'kemi hec as, me thonë, 50 metra. I kem një gjujtët, që i kanë vra, e akon aty një farë pruske me uj e thera. I kanë qitë, tash ata dëshmitarë kanë pështu, 13 vetë kanë pështu. Në përkufuma, që shkanë pështu, ata kretë vjetër. Po. Thujnë që i kanë, qitë grupe, grupe i kanë vra. Mas pari këta të rritë, i kanë qitë e i kanë vra. E baba i vetë, kish pas bojrish mas djallit, ata këshin pas vra. Të parin me kujtej. Burin tëmë. Burin tëmë. E këshin vra me plëmë në balë. Se ata i kemë... Se ka dash me shku mas djallit, edhe i kanë dalë. Por, trit, i kanë qitë edhe i kanë përshkatu edhe i kanë gjunë qatë farë prës kemë nuj e në thera. Që kështë bashkë shumë? Që kështë, po. Ky 52 vjeqarë burri, djallit 16 vjeqë. Edhe i kanë vra, i kanë lonë që aty, 3 ditë e 3 netë, nuj që aty kanë nej ku fumat. I kanë nëzirë asë kur gjallë. Tani, mas 3 dite, i kanë nëzirë qytetarë që shtu, herë natën, herë ditën, ka pak, edhe i kanë vërës që aty të shkulla konë aty dhe gjamija është, e i kanë vërës atje, e dokumenta djali jemë s'ka pasë, burilet e njëftimin, edhe qësh i kanë pështjelë edhe na kanë kalzu, ja u këshin pasit ka një drasë të vërët, se që kjo është të smoni, po djallit ju, se s'ka pas kur farë dokumentit, se kanë në gjuhë. Se e ta kalon ty për kujtim, letë njëftimin, edhe ku letëm po. Po, edhe ta një theshin, këta që asë i kanë në gjuhë, që s'kanë pas 6 vetë, i këshin vërës me një varë. Po. Po, thujnë, kretjen kanë djegën. S'ke mujtë, asë mi identifiku, kanë thonë, djali me... Me atat e tjerë? Me atat e tjerë. Poveq, kush ka thonë kështë nërije? Dikush që ka qenë dëshmitarë, që u ka dëshmitarë? Qa ta që i kanë shtinë dhe. Po. Qa ta që i kanë shtinë dhe, qytetarë, që shëndalë natën e ditën, në që shkanë mujtë. I kanë shtinë, visa mësë mi nëzirë. Me këtë përpërgjohë,